Nëse e themi meriton, atëherë do duhet shkojmë tek Ignatia. Meriton sepse ajo skuadër ka qenë e para, doli e para pas 36 javëve kampionat. Ju bashkuat e Partizani në fund me pikë të barabarta, por ka kryesuar shumë më shumë Ignatia dhe për gjithçka i ka dhënë futbollit këtë sezon, nëse mund ta themi kështu, atëherë do të ishte Ignatia, por sigurisht do të jemi të padrejtë edhe me tre skuadrat e tjera. E përmendim me të drejtë vet presidenti i kësaj skuadre, presidenti Demrozi i skuadrës së Ignatias. Ne e dinim që në fillim tha, formulën e kampionatit nuk na u ndryshuan në moment fundit, kështu që nuk ka asnjë keqardhje. Gjithë e dinin, do luftohet 36 javë për të pozicionuar në Final Four, më pas do të duhet të jenë gati për ato 4 javë. Secila prej skuadrave ka në fakt një arsye pse të mund dhe duhet të jetë fituese e kampionatit. Ignatia për faktin që është ndërtuar për të qenë kampion dhe ka merituar, le të themi, pas 36 javësh të jetë në vendin e parë. Partizani, e cila nuk ka larguar asnjë lojtar, përkundrazisht përforcuar dhe në mërkatën janarit një investim shumë i rëndësishëm, një skuadër shumë e kompletuar siç duhet dhe ka një specifik sepse Partizani përgjatë gjithë kampionatit ka kaluar shumë vështirësi sa i përket dëmtimeve. Në pjesën e parë të sezonit kam përshtypjen që mund të jetë një nga ato skuadra që nuk e ka pasur kurrë mundësinë të jetë e plot në një ndeshje. Ndërsa tani në Final Four vjen me organikën e plot për trajnerin Ongesheu dhe vjen mbi të gjitha me një kurbë rritëse. Në 5 ndeshjet e fundit Partizani ka arritur të marrë fitore. Gjithashtu për Vllaznin dhe Skënderbeut kanë Skënderbeu përmendëm që e ka arsyen që pse jo. Ndoshta më thonë se ajo skuadra e vogël me ato djemtë të rinj të përballet si e barabart me të tre të tjerat për të luftuar. Dhe Vllaznia e meriton qyteti i Shkodrës, e meriton ajo skuadër për investimet që ka bërë, por për atë tifozëri që ka